Če se obratimi do fakulteta za muzičko umetnost. Do të drejtojmë edhe fakultetit të artit muzikor, që të na thotë se a thua pikat e tilla bëjnë pjesë në pikat vokale ose vokalo-instrumentale. Këto janë pika specifike, pasi që në fakt nuk ka as fjalim e as gjë tjetër, por vetëm lëshim të tingujve të çuditshëm. Prandaj do të kërkojmë mendimin që të mos jetë se jemi tendencioz ndaj televizionit Thelma dhe ekspertët të thonë a thua janë pika vokale ose vokalo-instrumentale. Nekoj saka samo zabavna, nekoj samo seriozna. Dikush dëshiron vetëm muzikë të lehtë, dikush popullore, ne preferojmë muzikë serioze. Dhe tani në cilën muzikë ta vendosim veprën e Toma Proshevit, për shembull Simfonia 40, nëse e lëshojmë të Kiril Makedonskit, nga Stoikov ose cilëdo kompozitor ton, në cilën muzikë llogaritet kjo? Sipas lëshdhënësit, muzika maqedonase është vetëm muzikë argëtuese dhe popullore. Po sa golën brenda nedorëçenose, na primer. Ka shumë të pathëna, sepse matet vetëm ekzekutimi vokalo-instrumental ose kënga në të cilën nuk ka këndim. Çfarë do të bëhet nëse një këngë ka 4 minuta instrumental dhe vetëm 2 sekonda paraqitet vokal? A është kjo muzikë vokale ose instrumentale, ose në variantin e pikës muzikore? Albumi i fundit i Karolinës, nëse trajtohet fitimi i solistes, atëherë nuk është muzikë popullore, por fitimi i muzikës e atëherë është muzikë popullore. Mendoj se agjencia duhet të bëjë një lloj të katalogut në të cilin do të përfshihen pikat kontestuese muzikore.